Sulejman Neziri është njëri ndër tregtarët më të njohur të Ferizajt. Krahas punës së palëshme në drejtimin e marketit plus center në këtë qytet, ai ka dite që është i njohur edhe për një qëndrim të tij. Qëndrim ky që tani pjesërisht edhe është pjesë e politikave aktuale qeveritare. Bëhet fjalë për një vendim të tij vite më parë që në këtë market të mos figurojë asnjë produkt që vjen nga Serbia. Ai ishte këmbgulës në këtë dhe e ruajti këtë vendim. Megjithas, pas qëndrimit të tij u formulua edhe ideja që rezultoi me vendimin që produkteve që vinë nga Serbia e Bosnjë-Hercegovina të vijë taksa doganore 100%. Është fundi vitit. Si e vlerësoni vitin 2018 Market Plusi? Sa ka qenë i suksesshëm apo nuk ka qenë? Si e vlerësoni? Pa, besoj se ky vit ka qenë shumë i suksesshëm për Plus Marketin në komunën e Ferizajt, duke i falendëruar spari qytetarë të komunës Ferizajt që më ka dhënë përkrahje shumë të mirë dhe duke falendëruar edhe diasporën që edhe ata më kanë dhënë përkrahje, po besoj se edhe mediat, i falendëroj edhe mediat juve, për mu ka qenë një vit shumë i mirë, shumë i suksesshëm. Po pse? Çka ka ndodhur? Ka ndodhur kjo se duke për shembull duke filluar nga ajo që qytetarët e komunës Ferizajt kanë qenë shumë të kënaqur sparin në fund, më në fund u vendisu, në fund u vendisu edhe qeveria. Megjithëse deri për 18 vite qeveria nuk ka vendisune që ta bëjnë gjë të tillë sikur që e ka bënë Plus Marketi në komunën e Ferizajt. Po më në fund tu ta them një fjalë, kështu si thonë një fjalë popullore, loja luhet 90 minuta, po 5 minuta e shtyn referi. 95 minutë Ramushi e dha një gol shumë fort dhe shptum nga kthetrat serbe. Ju niset këtë ide me bojkotin, gjithsesi mos furnizimin e Plus Marketit me produkte nga Serbia. Tani qeveria disi e mori këtë. Po besoj se unë kam pasur edhe shumë qeveritar këtu të kanë ardhur në vizitë, mos i ka filluar masa e reciprocitetit me Serbinë, mos i kanë filluar ka marrë një vendim qeveria Kosovës që të vendos disa flamoj. Këtu e ka bërë pak një gabim qeveria se flamoj të këndosh të i vnojnë maherët, kurse tash edhe mi vnojnë veshmonat e Serbisë që në pakue, se gjdo market i Kosovës i ka, që shme thonën, ka pas tjetë vetëm flamurat Serbisë, se 80% kanë punu me Serbi, ndiku 20% kanë pas prodhime shqiptare të Kosovës dhe Qipërisë. Dhe kjo ka qenë një iniciativë e mirë që ka morën qeveria dhe besoj se tash e tutje jo vetëm qeveria, po edhe qeveria dhe populli do të vetisohen. A ka lëvizje të çmimeve të prodhimeve vendore pas këtyre masave? Jo, sidomos Plus Market të one nuk ka fare lëvizje çmimeve, na vetëm shka do t'i zbritëm për hir të konsumatorit. Ne nëse nuk bëmë për shembull sikur në luftën e 41 Gjermani kur ka kapituluar atëherë edhe ka hungur 3 vjet vetëm kumpira, po ne nuk jemi kur si jemi gjendje vetëm një mujt punojmë për shtetin ton. Kjo është një torp, sidomos për tregtarët që kanë, se na çet pasoni e kemi fituar për çti popullit. Tash çti popullit duhet t'ia kthejmë, jo ti rritum çmimet, por ti zbritum çmimet. Sa i përket shembull qytetarët e komunës Ferizajt e dinë që buka tonë çysh ka qenë çashtu është. Dhe shumë çmime dhe tash e kemi i kam dy data transeshme. Me të 14-in e kemi datën e hapjes marketit, dy vjetorin e hapjes marketit, po fatim ka qëllu që e kemi edhe formimin e ushtrisë të Kosovës, kjo është ka është, ma do me thonje shumë e mirë se e kjo, dhe atë do të festojmë diniteshëm, shumë mirë. Po, për vitin 2019, qëka parashikoni, si planifikoni? Për vitin 2019, unë e besoj se arrova që ta përmendit, dikun bi 3 milionere kam bon qarkullim vetëm produkte vendore Qipërisë dhe të Kosovës në marketin tim, kurse për vitin 2019, besoj se do të kaloj 4-shin, do me thonë kjo vetëm e prodhime vendore. Por, si kurse ta kishin bon një gjotë të tilë, të gjithë trektarët e komunës, e gjdo komune, besoj se rinia jo nuk kishte me shkuar në për ambasada që të merë vizat i këtë në vendet tjera. Këtu ka qenë një keq kuptim do shta, po du të them një fjallë, thoi një fjallë populore që e kalon indjeri a dem dhe ma që i thotë, na të gjitha i kemi vetëm organizimi në vynë. Kurse shteti jonë, njerës që e kanë uhe shtetin nuk kanë ditë të organizojnë shtetin dhe të qëkojnë për para. Kurse si kështë ta këshu me organizu shtetin në mënyrë të denë, besoj se këshu shumë a mirë. Prej Ferizajt kalojmë në Prizren, ku për disa qaste do të njihemi me një përpjekje që edhe Kosova të ketë një brend nacional të mbrojtur me të gjitha standardet ndërkombëtare.
Fjala është për një nismë nga qumështoria Shari, e që për krah edhe nga prodhusit e tjerë të zonës, që djathi i mënjohur i Sharit, më në fund të legjitimohet si produkt i kësaj treve dhe të figuroj në listën e brendeve botërore. Zotë Halimi, të flasim pak për një brend i cili tani më ka dhënë efektin e vetë në opinion, sepse bëhet fjalë për një brend autokton, për një brend i cili do të na afirmoj në botë, dhe një brend i cili ka pas nevoj që të mbrohet. Është fjala për djathin e Sharit, të cilin ju jeni në fund të finalizimit të procesit të mbrojtjes së këtij artikulli. Po si eci e curia, si filloi procesi, si hyri në interesim të opinionit djathi i Sharit? Të dhëmë drejtën, kjo ka qenë një procedurë mjaftë të gjatë dhe mundimshme. Ka fillu qysh në vitin 2013, ku në një takim të përbashkët kanë qenë të gjitha ministrit, edhe unë kom qenë njeni prej aty në prodhuzve të djathit Sharit. Aty është marrë iniciativa për herë të parë nga Veli Hoti, i cili është një prej ma meritorve. Do të thotë në këtë procedurë janë përzije Ministria e Bujqësis, Ministria Tregtis, Agjencioni Veterinës dhe Ushqimit, edhe kjo Bashkia Evropiane në përmjet një projektit që që TAIEX e ka angazhue Francën, që të pjepë ekspertët e vetë për me arë deri të kyqëllim. Keni pas mjaft takime, ka pas mjaft procedura që të meret një mendim i meritor, të themi, profesionistëve? Ka pas mjaft. Në rend parë, francezët i kanë dërgu një grup studentësh që merën me studimin e kësaj veprimtarie. Ata kanë ardhur në Kosovë edhe kanë marrë shënime edhe prej prodhuesve të djathit Sharit, po edhe për terenin se ka i ka kufin Shari si teritor. Në mënyrë që mos të hapët nga të tje dhe me thonë prodhimtaria këti djathi, po vetëm në teritorin e malit Shari. Kjo ishte, në me thonë, ka, po. Pastaj, një pas një ka në ardhë profesort të universiteteve të cilët i ka caktu TAIEX, edhe zyrtar pikrisht për përcaktimin e teritorit geografik të brendeve që i kanë ata në Francë, janë ardhë teknikëtu. Kështu që për 3 vite studime të llojeve të ndryshme, qoftë prej kafshëve që jetojnë sharë, qoftë prej florës, qoftë faunës, përbërjes tokës, pra nuk kanë lënë faktor pa e studiue që gjindet në sharë. Edhe këtë vit, Ministria e Tregtisë e ka përfundue anën ligjore që duhet ta ketë djathi i Sharit, në mënyrë që të shpalët si brend kombëtar i Kosovës. Mirë po, nuk kanë met pa u konsultue edhe shtetet tjera që gjindën në teritorin e Sharit, si për shembull Maqedonia dhe Shqipëria. Mirë po, ata nuk kanë dalë me produkte të djathit Sharit, si kurse që i kemi neve, për atë arsye janë anashkaluën nga kjo procedurë. Tani, do të duhet edhe vetë finalizimi i kse procedurë, qka kretë kam betë dërisa të vi momenti kur do të zhytarizohet brendi? Po, kam betë tash që vera që vjen, ekspertët nga Franca do të vinë përsëri këtu, edhe do të përcaktohet sakt, se nga qfar qumshti do të bëndë djathi i Sharit. Vetëm nga qumshti i deleve, qumshti i përzir i deleve i lobëve, apo edhe nga qumshti i lobëve. Se i cili prodhim që do të del nga të tri loje, do të ketë shenjën e vetë daluese. Kështu që konsumatorët nuk do të hamendën, për shembull, kur blejnë
si lloj djathi se nga cili qumsht është i prodhuar. Po, brendi, çka do sjell me vete? Sepse do të përcaktoj diçka. Brendi do të sjell shumë çka, bazë vete. Nga se edhe Kosova do të futet në rangun e shteteve që kanë brende nacionale. Ky brend do të regjistrohet në regjistrin e djathrave që i ka Bashkia Evropiane, edhe na do të thotë si shtetë do të përzihemi në këtë lami me gjithë tjere. Naturisht, krahas afirmimit, me i thëtë do të cilë edhe disa përkufizime, se kush krejt dhe ku si mund të prodhoj djathin e sharit. Po pra, kur kjo finalizohet krejtësisht, djathë të sharit kanë mundësi të prodhojnë vetëm ata që gjindën në teritorin e sharit. Sharit i ka kufin të vetë, ka. Ose ata që verojnë, për shemër, kopet e deleve që gjatë verës shkojnë në shar, ku se gjatë stinës e dimnit vinë në fusha këtu, ata kanë të drejtë të prodhojnë djathë të sharit, me kusht që baktit e tyne kanë kulot në shar. Në vazhdim, disa minuta për rezultatet e punës gjatë vitit 2018 edhe të prodhuesit të ngjyrave dhe të materialit fasadues Relux. Viti 2018 ka filluar pak me vonesë tek ne, për arsye se patëm shumë vështirësi, na shumë shir, në fillim më pastaj veç filloi shumë bukur. Po mbarojmë një vit shumë të suksesshëm. Po, në që se themi që ka qenë i sukseshëm ky vit, në çka mund të mbështetim këtë konstatim? Po, në të konstatim e realisht në mbështetim në qarkullimin që e patëm, eksportet që i bënëm, ose marveshet që i kemi edhe me kompanit vendore, edhe me kompanit jashtë Kosovës. Kjo është një sukses joni që e patëm. Në anën tjetër, ne veç jemi duke u pregaditur me një investim, për vitin e ardhshëm, që do të kemi një investim, më në thonë, kapital në përmbi 1 milion euro, ose edhe me të hipër, kjo është një sukses që e patëm dheri tash. Po, të shkojmë rrada, zi, prodhimet, ka pas diçka të re gjatë vitit? Po, Relux asnjëherë nuk është ndalën me prodhimet e reja në treg, kështu që edhe nuk do të ndalët, duke fillu me të ndryshme që i kanë mungu tregut të Kosovës dhere me tash, kështu që kemi pasë një gjërë produkte të reja dhe do të kemi produkte të reja në të ardhmen. Po, tregu i vendit dhe jashtëm si ishte? Tregu i vendit, fillim thash se ka qenë pak me vështërsi, ndërsa jashtë nuk kemi pasë në të një penges, ka vazhduar ashtu si që kemi pritur ne, ndërsa tash fatmerësisht do të plenderojmë edhe qeverin që bënë një hap të vënushëm, që ka qenë dasht pak ma heret të bëhet, mirë po për neve prodhues vendorë është një hapë shumë i sukseshëm, shumë i mirë që na mbron edhe na jep mundësi që të tregojmë vetën se ku jemi. Mirë po tashtëm me këtë hapë ne prodhues vendorë do të tregojmë vetën ku jemi edhe do të dëshmojmë se ne dimë dhe do të bëjmë kualitetet e mira. Sigurisht, sepse prodhuesit vendor kanë kualitet, por që ka munguar edhe pak edhe besimi i konsumatorëve të vendit, sigurisht të cilës tjerë nuk të ndalet në kaqë, po do të përmirësohet. Po, si që thash më herët, kjo është një mundësi e jone që në është të dhonë, ne do të pa tjetër këtë mundësi ta shfrytëzojmë, të tregojmë klientët që ne dimë, edhe të drejtën të mos ndryshojmë kualitetin, po të mbajmë atë kualitetin edhe të kemi edhe më të mirë se sa që e patëm deri tash. Zdegashi, ju në çështjet e eksportit jeni të lidhur mjaft edhe me qarkullimin edhe në për territorin e Serbisë. Si ka qenë deri tani ose si e parashikoni të ardhmen? Po, deri tani nuk thamë se nuk kemi pasur të një problem aq të madh me transport. Arsyeja është ndoshta ne zgjari kemi pasur edhe kamionat e Novi Pazarit apo të Preshevës, kështu që kanë kaluar në për Serbi, pa ndonjë problem të madhë, me gjithë se ato jenë dalë mirë për momentin që e kanë vrejtë që materiali është këndë për Gjermani, dhe në këtë rrasë është një fabrikë, plasë teknisi që jemi Relux me prej ardhe prej
Gjermanisë, kështu edhe ka leju. Mirë, po nuk është shiqu me ndonjë sy të mirë. Zëri kanë verifikuar gjitha dokumentacionin që është në rregull, dhe ato fatmirësisht ne kemi pasur një zërfa dokumentacionin në rregull. Mirë, po ndoshta në të ardhmen, nëse vazhdon kështu, mund të jetë edhe ndonjë acarim i mateshme dhe ndonjë vështirësi, mund të kemi vështirësinë në transport. E mira kështë me qenë që ti kemë na transportuese tonë, mirë, po dihet që jo vetëm Serbia në këtë rast me Sadinë, po edhe shtetet e tjera i bojnë probleme Kosovës për transport. Kështu që kështë me qenë mirë kjo të regulohet në këtë qështje. Edhe fleksografi nga Gjilani, gjatë këti viti shënoj sukseset të reja apariste, si dhe hapi një linje të re prodhimi. Ishte një vit shumë i mirë dhe një vit shumë i mbarë, ku veç kemi bota është edhe një traditë në punën tonë të cëdhe ne e zhvillojmë që 5 vite, por 6 vite. Si kompani fleksografë kemi arritën të mbollojmë dukun 70% të tregut të mbrendshëm, 30% këtë vit vetëm kemi arritën të kemi eksporte jashtë vendit, duke përfshirë regionin, njëkohësisht edhe vendet e bashkimit evropian. Për vitin e arshme, sigurisht se presim edhe shumë ma shumë rritje, si në tregun e mbrendshëm, po ashtu edhe në eksporte, ku tash kemi edhe një ekip apo një menaxhment të trajnum, i cili mund të konkurrojë jo vetëm në region, po edhe në nivele më të larta, duke faleminderuar edhe trajnimeve të tyre të cilët tash veç janë të specializuar për tregun e mbrendshëm e tregun e jashtëm, njëkohësisht edhe mund të japin suporte edhe të mbrendshme edhe jashtë. Unë mendoj që për vitin 2019 ne do të jemi, do të flasim për cifra shumë më të larta. Edhe na, ju urojmë për këtë, po të ndalemi në 2018, thatë që ishte i suksesshëm. Po, si arritët? Sigurisht ka pasur edhe sfida. Po mos kënë sfida, sigurisht se nuk do të mundemi të zhvillohemi, derisa ballavaqohesh me sfida, çdo herë është mundësia të përmirësohesh apo të riparojsh aty ku janë mungesat. Po duke falemderuar pikrisht heqjes së taksës në landën e parë këtë vit që e patëm, neve na mundsoi të jemi në më konkurues në region. Ajo ishte një ndihmës shumë e madhe apo një sfidë shumë e madhe për neve, ku tash na ka barazu me regionin ku mund të konkurrojmë, të jemi konkurent të denjt me importin, ku si që dimë edhe importin kemi të konkurrojmë rrëth 80% import. Po, si sfidë tjetër, që kësha mujtën me shtuën edhe rritjen e prodhimtarisë mbrendshme, po rritemi gradualisht, po trajnomi, tash kemi, si thashtë edhe më herët, dhe kuadra më të mira dhe kështu më rrallë. Po, tregu i brendshëm, thatë, ka qenë ender në trysnin të themit të importeve, si u bada faqyut me këto, sepse disa importe vinë edhe me subvencione. Po, pikrisht, bashkë ato është e mira për 2019-ën qeveria jonë të mendoje në subvencione të kompanive të cilët eksportojnë, ku sa do kudo, një si prodhus, kemi dukun, në basë statistikave nga dogana, kemi 350 milion eksporte. Kjo do me thonë fletë që prodhusit tonë prapja dalin të eksportojnë edhe për kunder, ndoshtë të mos ende politikave jëtë mira, për shembol, kredive jëtë mira, të cilët kishtë me tjenë një ndimis e madhe për neve. Ta shoshtë edhe trajnimi pëntorve, edhe kjo kishtë me tjenë një ndimis shumë e madhe se universitetet e tona po krymë praktikën, po teorien, po krynë teorien, po praktikës pak për kushtojnë nënësi. Kështu që ne iftojmë edhe qeverien, edhe gjitha institucionet tona që t'i kushtojnë një nënësi matë madhe, që t'a thithmi trurin nga shkenca, t'a fusim në prodhem, do me dhonë t'u e lidhë teorien dhe praktikën, që të gjithë të cilët dalin nga universitetet e tona, studentët të cilët dalin të jenë të pasuruar edhe në formën teorike dhe në formën praktike, që kështu që ne do t'jemi ma konkurus, për ndryshe në qëse në lijet neve, ne t'i marmi pa trajnu, ne si prodhus po kemi një kosto shumë të madhe për t'i qull jashtë, mi trajnu jashtë, ose me pru një ekspert nga jashtë dhe t'i trajnu e më ta pëntorë. Oshtë një kosto shumë e lartë, po njëjtë në kohë edhe gjitha të studentët të cilët dalin me praktikë, jënë edhe në qosë, edhe në tregun tonë kanë vlerën matë madhe për tregun e jashtëm, se jënë veç në të trajnum në ato.
kur flasim për të arriturat gjatë vitit, ju patet edhe linja të reja të prodhimit me produkte të reja? Po, këtë vit kemi instalu, një ndër ato suksese është që kemi instalu edhe linjën e re të materialeve adhezive apo materialeve vendxhitse, me një linjë gjermane që është ndër më modernet në region, ku e në ka bo të ashtë jemi edhe shumë konkurus edhe në tregun e mbrendshëm edhe tregun e regionit, dhe është një shtys e punës tonë të cilë dhe kemi bo dëritash, apo një fuqizim i punës tonë dëritash. Tani, janë në fuqi masat qeveritare. Sa erdhen në kohë të dur, apo me vones, janë të qëllora, nuk janë të qëllora, si e vlerësojmë? Ne e vlerësojmë hapin e qeverisë 100% e vlerësojmë edhe e përkrajmë në maksimum, edhe jemi me qeverinë tanë kohon, ne si prodhus nuk kemi ngritë çmimet, as nuk do të ngrisëmi edhe në qofë se do të punojmë edhe me vite, me humbje, nuk do të ngrisëmi çmimet, do të jemi në krahët e qeverisë, po ka ndiku, sigur se ka ndiku pozitiv, ka ndiku edhe në vetësimin e popullatës tonë se ne mund t'ja dalim edhe vetë pa Serbinë apo pa Bosnjën, ne mund kemi tregtarë të zot, mund të deportojnë edhe në tregjet evropiane dhe regionale, edhe e vetëmja që kishte me qenën vetësimi për çdo ditë i popullatës tonë të konsumojë prodhimet e vendit. Thashë edhe maherët e ceka, prodhusit tonë arrin të eksportojnë 350 milion, do më thonë në vendet e regionit edhe vendet e bashkimit evropian. Do më thonë flasin për një kualitet të lartë të prodhusive të vendit. Prodhusve të konsumatorve tonë jetë vetëm të konsumojnë prodhimet tonë asë jenë matë mirët. Këto janë vetëm disa nga sukseset e prodhuesve vendor gjatë vitit e 2018. Natyrisht se tërë kjo është realizuar me angazhimin e tyre maksimal dhe në rrethana jo mjaft të lehta afarizmi. Por, për krahja institucionale me politikat fiskale ishte krah i fuqishëm për bizneset. Tani, ata vlerësojnë edhe masën aktuale ndaj produkteve që vinë nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina si një përkrahje fuqishme dhe qelluar, krahas efektit politik edhe atij ekonomik.